Me njerë për protestën që po mbahet në këto momente për para bashkisë së kryeqytetit, është e treta që organizohet nga shoqëria civile, por që i bashkohen edhe eksponentë të rëndësishëm të Partisë Demokratike. Ky është momenti i tensionimit të situatës. Protestuesit kanë hedhur molotov drejt godinës së bashkisë së dashur, ndërhyrja e policisë për të qetësuar situatën, por si paraqitet në këtë moment situata në protest, do të kemi në komunikim të drejtë për drejtë gazetarin Enkel Xhangoli, i cili e ka ndjekur nga afër. Keli, të përshëndes, si paraqitet situata për momentin dhe cili është skenari i protestës, si do të vijohet më tej? Në këtë moment qytetarë por edhe aktivistët dhe përfaqësues të Partisë Demokratike janë duke mbajtur fjalimet e tyre, ndërkohë që shikojmë një grumbullim të qytetarëve të cilët tentojnë tek rrethimi i hekur që të shtyjnë dhe forcat e policisë, ku ndërkohë dëgjojmë edhe thirrje nga ana e përfaqësuesve të kësaj proteste, organizuesve të kësaj proteste që të që i bën thirrje forcave të policisë që të lejojnë qytetarët të futen brenda në bashkinë. Ndërkohë, në këtë moment e kemi zotin Noka dhe zotin Tedi Blushi, të cilët në fakt pasi tentuan që të shtynin rrethimin e hekur, janë duke lëvizur për rreth bashkisë. Duhet kujtoj këtu se herën e shkuar antarët e Këshillit Bashkiak të opozitës tentuan që të futeshin në ambjendet e bashkisë për të dorëzuar një kërkesë për interpelancë me zotin Erjon Veliaj, por një gjë e tillë nuk është bërë. Ndërkohë sot ne pamë që ishin në sasi më të mëdha molotovët që u hodhën në drejtim të bashkisë, ndërkohë në fasadën e bashkisë. Ndërkohë duhet thënë që molotovët nuk ishin të vetme të ato çka protestuesit hodhën në fasadën e bashkisë, pasi pati edhe boj që u hodhën drejt fasadës. Në këtë moment qytetarët dhe zoti Noka janë drejtuar rrethimit të forcave të policisë, të cilët zoti Noka po tenton që të largojë të heqë rrethimin e hekur në këtë moment. Bashku me përfaqësues të tjerë, Tedi Blushi dhe përfaqësues të tjerë dhe protestues, po kanë hequr, kanë arritur të heqin rrethimin e hekur që mbinë dhe bashkisë së Tiranës, ndërkohë që në këtë moment po përballen me kordonin e policisë. Mes tyre janë edhe antarët e Këshillit të Bashkiak të opozitës, të cilët i kërkojnë forcave të policisë që të hapin rrugën për të futur brenda në ambjendet e bashkisë, pasi sipas tyre është ditë pune dhe duhet të futen, por ndërkohë forcat e policisë vijojnë të qëndrojnë në pozicionet e tyre duke mos lejuar që të futen brenda. Duk
duket se forcat e policisë kanë arritur të ndalojnë për momentin të paktën protestuesit ku së bashku me zotin Nokën edhe përfaqësues të tjerë të anëtarëve të Këshillit Bashkiak të Opozitës në Bashkinë e Tiranës. Duket se policia rendit me ndihmën e kolegëve të tyre kanë arritur që të paktën këtë herë ta mbrojnë kordonin e tyre dhe pavarësisht se kordoni i hekur të hoqë me forcë nga ana e zotit Flamur Noka, por edhe përfaqësuesve të tjerë të opozitës. Policia e vijon ende të mbaj kordonin e saj, pavarësisht shtyrjeve që vijnë nga qytetarët, por që prien në fakt në këto momente nga ana e zotit Noka, sekretarit të përgjithshëm të Partisë Demokratike, i cili deri më tani në fakt është i vetmi të fakt nga përfaqësuesi që ishte të lartë të Partisë Demokratike në këtë protestë që nuk mbahet në plan i qytetarëve, por pasi mbaruan fjalimin të përfaqësuesit e tjerë u drejtuan me njëmë qytetarët drejt kordonit të hekur dhe më pasë policisë. Këshillit Bashkiak të Opozitës i kërkojnë forcat e policisë që të hapin kordonin pasi duan që të futen në ambientin e bashkisë për të dorëzuar përsëri një kërkesë që ata duan të mbledhin Këshillin e Bashkisë për të zhvilluar një interpelant me zotin Velia i pikërisht në një çështje 5D ku në fakt gjatë fjalimeve të tyre ata kanë kërkuar vazhdimisht dorëheqjen e zotit Velia. Ndërkohë vijojnë ende shtuhet e forca policisë, por edhe heqja e rrethimit metalik nga protestuesit që prien nga rrethimit dhe nga ata të Këshillit Bashkiak të Opozitës. Deri në këtë moment e forca policisë kanë arritur që të neutralizojnë.